de todo, necesita proceduras y leyes. Si tienen bien, que me conduzco es de paz próxima. Todos mis familia de Shandau en tu. Me vas a poner plot, me vas a poner fieles. Y entregó a mi primer concurso, por tanto, derecho. Procesul este totul un succes, agenția este conținută ca burtic procedură. Dar cu ce vrei distabilă și ne propună edhe në Osran, për të zonë picantieri energie elektrike dhe sigurisht edhe akume për të se osta më parë në linjën e ujë. Dar cu atë këtë njështë në së gjë, pas e janë bërë të gjithë materialet e dure, apo të gjithë në gjithë shkartjetë, dhe të gjithë nga puna për kantjere, dhe pritën që deri ditë të nëmën, të gjithë që qëputore në bitë njëshin punonjës edhe rreth 20 inxhinierë të cilët të fillojnë pjesën e ndërtimit të spitalit edhe gjithçka tjetër që do duhet të saj përket logjistikës për rreth kësaj zone. Kemi bërë edhe një proces apo jo me bashkinë për vlerësimin, lutem. Për vlerësimin është bërë procesi i investimit të ullinga dhe ato do të hiqen që këtu do të vendosin diku tjetër. Po do të postohen ullin, pa u dëmtuar. Te kemi diskutuar dhe me kompaninë dhe sot mbas orës 12 do të fillojë postimi i ullinga. Spitali do vendoset në këtë pjesë. Spitali vendoset në këtë pjesë, kemi vendosur edhe një pjesë të kantierit të magazinat që ndodhen aty pranë. Spitali do të jetë i shtrirë në gjatësi, apo jo? Edhe duke pasur paralel me rrugën dhe duke pasur pastaj të gjitha pjesët e tjera. Patjetër, do të thotë shtrirë si në gjatësi. Ne kap gjithë të pjesë deri atje. Nësa së përfaqë shtëpia? Vetëm së përfaqë 5000 metra katror, 13000 metra katror janë një ndërtimi, pjesa tjetër janë ambiente ndihmëse dhe parkimi. Ndërkohë kemi marrë edhe masat e duhura kryeministri për sa i përket edhe pjesës së punonjësve, ashtu siç e kemi thënë nga fillimi, një pjesë e mirë e tyre vinë nga Turqia, duke qenë se çështja e ekspertizës, patjetër që do të ketë punonjës vendas, ka nisur kontaktet apo jo edhe me kompaninë vendas për të dhënë suport edhe me punonjës nga zona të cilët kanë ekspertizë në drejtim. Megjithatë, ne kemi marrë gjitha masat dhe për akomodimin e gjithë grupit që vjen nga Turqia, siç thashë janë më shumë se 200 veta, në ndërkohë dhe 20 inxhinierëve të cilët do jenë ata që do nisin punat e para që kanë bënë konstruksionin, ndërmimin dhe gjithçka tjetër, duke pritur më pas vjen dhe grupe që do të merren me pjesën elektrike, me ngrohjen, kondicionimin dhe gjithçka tjetër që do duhet për ta përfunduar spitalin. Duke se jemi në afatën, kemi pasur bashkëpunim plot me gjithë institucionet shtetërore, janë përgjigjur gjitha duke nisur nga bashkia e Fierit edhe deri tek KKT-ja apo gjithçka tjetër që gjerta apo jo, në asgjë ndër shtetja nuk na ka munguar nga asnjëra institucione. Ne kemi përfunduar të gjithë projektin anën teknike mjekësore në të gjithë spitalin do të ketë praktikisht 6 krah, të cilat do të jenë pavione. Do të kemi përfunduar me Ministrinë e Shëndetësisë Turqisë të gjithë detajin teknik për sa i përket pajisjeve dhe aparaturave. Tashmë do të kalojë dhe marrëveshja në Qytet Ministrave, e cila përcakton gjithashtu dhe gjithë detajet për sa i përket mobilimit, qoftë mobilimit spitalor dhe pajisjeve mjekësore. Shërbimet tashmë janë përcaktuar nga ekspertët e të dy palëve dhe gjithashtu është përcaktuar dhe modaliteti për administrimin dy palësh, duke përfshirë gjithashtu edhe ekipin turk që do të vi për administrimin e spitalit. Do është full me të gjitha është me të gjitha pajisjet mjekësore, duke filluar me të gjitha shërbimet, pra do të përfshihen nga shërbimi urgjencës, kirurgjisë dhe shërbimet e ORL, okulistikës, pra gjitha ato shërbime që kërkohen dhe kirurgjia gjithashtu e cila do të ketë përfshirë edhe një departament special për kirurgjinë speciale dhe pavionin e smundjeve infektive ku do të përfshim pra edhe një pavion COVID apo që do të na nevojitet pra për rritjen e kapaciteteve aktuale. Inxhinierët kryesorë,
Për momentin nuk është se kemi ndonjë gjë. Kemi filluar në punime thot me çdo kompani këtu të mundshme dhe pyetja inshallah në zgjas. Do ta bëjmë ndërtimin sa më shpejt në kohë më të shpejtë të mundshme. Ja ardhëm në 100 të shëtë të një. Qaj vardi da, o zinë zamanë. Si jam të mëjë. Ka ko më shpet mundshme, 3 muaj. Qaj vardi. Video rëm, qokë këtë mëjë. Jam në minolla video. Jemi në djeni të kohës shumë, thëtë, edhe si pas asaj do veprem sa më shpet. Edhe jemi në djeni të pozicion që kemi dhe presionit që kemi në të. Pra ndaj do veprem sa më shpet dhe në mënyrë më efikasa. Ilgileri që në të shekre dhe... Shumë falimderit të për... Unë kam një kërkes që atyre familjeve që janë faktikisht shpronësuar edhe me mirë kuptim duhet i takosh edhe që nga i zotria që unë fola dhe dit dhe ata zotrit e tjerë ti ofroni mundësin që punojnë këtu pra në çdo lloj pozicioni që ata mund punojnë duke pas parasysh aftësinë e tyre, duke pas parasysh edhe nevojën e tyre që të jenë të përfshirë këtu. Që nga roje kantieri deri tek punëtorë, deri tek teknik, nëse ata se nuk e di çfarë aftësish kanë si mund përfshihen, po unë do doja që ti kontaktosh sot edhe t'ju thuash që të japin ato të dhënat e tyre, pastaj të flisin me kompaninë edhe mundësisht t'ju jepni mundësi që të përfshihen. Pastaj zhduan është temë tjetër, është puna e tyre. Tjetër se të thotë diku ke 600 veta fuqi punëtor vendase, automatikisht do të ketë e kompleksiteti i madh i punës së tij. Ata janë parë të vetë. Takoi njeriu çfarë janë disponueshëm të bëjnë, nëse duan përfshihen ku të punojnë. Jebja një kompanis edhe ti përshim. Ok? Perfekt. Bereqet. Pavarësisht se nuk e shumë forti mirë dhe zdo jetë deri në fundjavë, me gjitha të ne nuk kemi problem, nuk është se në pengon për diçka, po vazhdojmë me të gjithë të tjerë ka asë një lojë problematike, të gjitha parisë të që shqipojnë në tashmë dhe me të me kine rjetë. Ato të akomodimi të që e punëtore që vinë në zhivë? Po i zhivim, sigurisht punëtore dhe jenë shumë ata që do vinë, dhe kjo zdo nuk është të ka kapacitetë shumë të ndoja, me gjitha të i kemi akomoduar edhe në Patos dhe në zona tjera dhe kemi ndimën e bashkisë. Ndihmën e bashkisë për sa i përket transportit, pasi do jetë një gjë që do ketë kosto dhe bashkia do mundohet që ta mbuloj pa u nduar donatorët në këtë rast. Pra gjithçka është e zgjidhur, nuk shohim një problematik për momentin, vetëm mbajmë siç u mbajmë çdo ditë informuar evisin nga kantieri për gjithçka që ndodh. Në çdo rast ne kemi komunikimin 24 orësh, pasi këtu kur ministri punohet pa pushim. Dhe me thonë grupët e punës janë gjithmonë të rënë edhe gjatë punit të tretë, me gjdo gjë që është e mundur për të punuar gjatë natës sigurisht me ndryqim dhe gjithë tjetër, si që i thashë është e ja për shtreguar e gashme dhe pas siel linjën mihe në të zonë, dërko që për punohet për të siel tre fazore, ashtu si që kërkojnë edhe standartet e një spitali dhe si që Ministria e Shëndetësisë nga ka bërë me ti e shumë e turime se qëfar është infrastruktura dhe logistika që ata duhet të kenë për operimin e këtij spitali, sidomos në parametrat e larta që ky spital ka për asaj parametrat e larta. Në mes profesor të spitalit kanë lidhje me gjithë impiantet e ngrojes, sojës, syrave të ujit sanitar, dhe gjitha këto janë kombinim me ministrin e infrastrukturës për të verifikuar cilësinë dhe cilëtetin, të cilat nuk do të mungojnë sepse kemi të gjithë standardet e garantuara të cilësisë. Pastaj për këtë ujë të pishëm është duke u punuar aktualisht edhe maksimumi ditën e martë ujë pishëm do pjesë këtu po vjen në të njëjtin burim që furnizohet qyteti, po zgjatet linja nga qyteti deri këtu, është afruar rreth 200 metra larg spitalit. Që maksimumi ditën e martë vjen dhe ujë pishëm. Perfekt. Thank you very much.